Putin, Zelenski, Prigozhin, Erdogan, NATO, luft, Netanyahu, integrimi, summit, tërmeti, viktima, Barbie, janë mes mira lajme shë krye artikush dedikuar ngjarjeve ndërkombëtare të këtij viti që po lëm pas. Nëse flasim për Ballkanin, pa dyshim spikat dialogu Kosovë-Serbi. Por vëmendja e politikës dhe medias u zhvendos këtë vit në tre fronte kryesore, për cilat do të rikthehemi pas në kohë me producenten e zhvillimeve ndërkombëtare Rosalba Bejdo, që do të na sjellë në pak minuta 365 ditë lajme. Mirë se vjen Rosalba. Unë e përmenda që disa janë lajmet kryesore dhe që vazhdojnë të pushtojnë mediat si krye artikuj, mediat e shkruara dhe ato vizive. Megjithatë, i rikthehemi shpejt e shpejt disa prej zhvillimeve kryesore të këtij viti. Në fakt, Denisa, do t'jetë vështirë të flasim në pak, kaq pak minuta për ngjarjet e këtij viti që duhet thënë kanë qenë të shumta dhe që variojnë nga që nga luftrat e deri tek, siç e përmend edhe ti, premierat e suksesshme të kinemas. Lufta Ukrainë-Rusi sigurisht ka vijuar të mbetet leitmotiv dhe kryefjalë e raportimeve ndërkombëtare dhe më pas edhe ajo mes Izraelit dhe Palestinës. Duke i prekur shkurtimisht disa nga zhvillimet më të rëndësishme, ka qenë India të kalon Kinën si vendi me popullsinë më të madhe në botë me 1.23 miliard banor, ndërkohë që Kina ka 1.42 miliard dhe kjo fal popullsisë së re në numër të Indisë, që besohet që shumica pra janë nën moshën 25 vjeçare dhe kjo ka ndikuar pra në tejkalimin e këtij gur themeli që deri më tani këtij primati e ka mbajtur pra Kina. Një ngjarje tjetër sigurisht do të ishte ajo gara hapsinore, e cila kemi folur tani më deri më tani për një binom Shtetet e Bashkuara dhe Rusi, tani është Kina një faktor shumë i rëndësishëm dhe e cila do të dominojë në këtë garë, duke marrë pra skeptrin e dominancës deri në vitin 2045. Të dyja vendet kanë shprehur synimet për të rikthyer në hënë. Duhet thënë që sipas disa analistëve Kina tani më është në avantazh. Kështu që deri më tani e ka garën e fituar. Rindizet konflikti Nagorno-Karabakh, ka qenë një konflikt të cilin e kemi parë vit pas vitin 2020. Ka qenë i ndezur në fuqi të plot dhe tani më kur Azerbajxhani, forcat e Azerbajxhanit kanë sulmuar sërish armenët etnik që jetojnë në rajonin separatist të Nagorno-Karabakh dhe që pretendon pra që ka lidhje do të bashkohet me Armeninë, një konflikt që i ka marrë jetën disa mijëra vetëve, ka pasur dhe po ashtu shumë të shpërngulur drejt Armenisë, pasi është folur për një spastrim etnik nga ana e Azerbajxhanit për armenët etnik. Lufta civile në Sudan gjithashtu ka qenë një tjetër konflikt të cilin tani duke pasur dhe duke konsideruar zhvillimet e mëtejshme mund ta kishim harruar, po ka qenë një tjetër konflikt që ndezi alarmin në përbot për nga graviteti që ka pasur dhe për nga numri i viktimave. 10.000 të vrarë, 5.6 milion të zhvendosur. Është një konflikt i vazhdueshëm mes juntës ushtarake dhe fraksioneve rebele të ushtrisë para ushtarakëve të cilët luftojnë për pushtetin. Dakord. Viti që është folur më shumë se kur për inteligjencën artificiale dhe që kanë gjallur po ashtu panik. Mund të themi që ka qenë kryefjala e këtij viti, inteligjenca artificiale. Ka qenë viti kur njerëzit kanë kuptuar realisht se çfarë mund të bëjë inteligjenca artificiale, çfarë mund të përfitojmë ne dhe cilat janë dëmet nga inteligjenca artificiale. Kemi parë qeveritë të paralajmërojnë njerëzimin mbi pasojat dhe ndoshta mbi një zhdukje të njerëzimit apo në favor edhe cilat janë vendet e punës që rrezikohen më shumë prej saj. Ecim më tej me të tjera lajme Amerikin. Tensionet SBA-Kin sigurisht kanë qenë kryefjale edhe gjatë këtij viti. Kemi parë që me incidentin e balonës përgjuese që i çoi marrëdhëniet mes dy vendeve në pikën më të ulët në shumë vite, ka pasur një ftohje dhe një mungesë të takime mes dy liderëve që si të thuash është munduar të riparohet në nëntor të këtij viti me një takim të shumë përfolur dhe shumë mediatizuar mes Biden dhe Xi Jinping, megjithse nuk ka pasur ndonjë zhvillim të rëndësishëm nga ky takim, siç ishte edhe pritshëm. Palët shprehën angazhimin për të riparuar marrëdhëniet dhe rëndësinë për të pasur komunikim ushtarak mes dy vendeve si dy superfuqi që janë Shtetet e Bashkuara dhe Kina. Dakor, çfarë ke veçuar tjetër ndryshimet klimatike? Klima sigurisht ka qenë edhe këtë vit kryefjalë. Kemi parë dukuri ekstreme, një ver super të nxehtë, rreshje, përmbytje jo vetëm edhe në zemrën e Europës, kemi parë në Greqi, në Itali, vende të cilat e kanë dhier
barën e ngrojes globale në kurrizë më së shumti këtë vit. 2023 është shpallur si viti më i nxehtë në histori deri më tani. Këtë e kemi dëshmuar edhe vetë gjatë sezonit të verës, por edhe në sezonet tjera kur temperaturat kanë qënë më të larta se mesatarja. Dakord, edhe... Tjetër, dakord. Ka qenë kurorëzimi i mbretit Charles, për herë të parë në, në më shumë se 7 dekada, Britania e Madhe ka pasur një mbret dhe jo një mbretëresh. Në fakt, mbretit Charles u shpallë si i tillë që me vdekjen e mbretëreshës Elizabeta më herë gjatë vitit 2022. Megjithatë, siç e kërkon tradita, ai e ka marrë zyrtarisht kurorën në një ceremoni pompoze nga ato që shihen vetëm në për filma ku ka pasur pjestar të familjes mbretërore, gjithashtu politikan, kryer shtetesh në një ceremoni të transmetuar dhe të ndjekur nga miliona njerëz, e kemi transmetuar dhe ne, dhe që kanë nxitur dhe ka qenë një nga ngjarjet më të shikuara të gjithë vitit. Dakord. Dhe së fundmi është një nga fotot që ka bërë zyra në botës, në fakt shumë dëshpëruese sikurse janë edhe të dhënat. Tërmeti i 6 një ngjarje katastrofike që goditi sërish Turqinë, e cila duhet të thënë që jo rallëherë preket nga katastrofa të tilla natyrore. Një tërmet që ka shkundur Turqinë jugore dhe që ka rezultuar me mbi 50.000 viktima, 297 mbeten ende të zhdukur, 107 të plagosur, 107.000 të plagosur, 15.73 milion vetë janë prekur, janë rrafshuar qindra mijëra banesa, kemi parë se si lagjet të tëra në Turqinë jugore janë azgjësuar nga harta. Megjithatë, ajo që u pa gjatë kësaj katastrofe ka qenë një mobilizim dhe një solidarizim jashtëzakonshëm i shteteve të tjera që shërbeu për të afruar dy vende që kanë rivalitet historik siç janë Turqia me Greqinë. Ka shërbyer kjo ngjarje për t'i afruar pikërisht për shkak të ndihmës që Greqia nuk hezitoi t'ia jepte Turqisë. To ishin shkurtimisht një përmbledhje e zhvillimeve kryesore, një pjesë cilave dhe A2 CNN me ekipet e saj ka mundur të ndjek nga afër. Megjithatë, tre janë ngjarjet kryesore dhe që ti ke veçuar: lufta Rusi-Ukrainë, që hyn edhe në vitin e tretë kalendarik në vitin e ardhshëm, lufta Izrael-Hamas dhe padyshim personazhi vitit vazhdon të mbetet Donald Trump. Këto kanë qenë ngjarjet më të mbuluara mediatikisht, Denisa, dhe sigurisht ato që kanë pasur edhe impaktin më të madh. Bëhet fjalë për luftra, sigurisht, lufta Ukrainë-Rusi, pavarësisht se ishte shpresuar fillimisht që do të kishte pra një fund dhe një epilog më në fund, siç e the ti, po hyn në vitin e saj të tretë në shkurt dhe nuk ka asnjë sinjale të zbeje, siç e dim, luftimet janë të përshëndruara tani më në pjesën lindore dhe jugore të vendit, ku ka vazhdimisht përpjekje për të kaluar via të mbrojtëse. Megjithatë, nuk ka pasur një avancim të dukshëm. Ishte menduar që do të ishte një vit i kthesës, pikërisht për shkak të kundërofensivës së Ukrainës, e cila u përfol dhe u reklamua shumë, për cilën Ukraina punoi shumë edhe gjatë dimrit dhe vjeshtës së kaluar, për cilën ka pasur një injektim të miliarda dollarëve ndihma ushtarake nga Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian, por që tani ka mbetur në një nëuth kryq dhe nuk kemi një përparim të dukshëm të forcave ukrainase. Megjithatë, tre skenar ka se si mund të i kanë renditur analistët, tre skenar të mundshëm se si mund të vazhdojë lufta në vitin 2024, do të zvaritet, por pa fund, pa një fund dhe pa rezultat. Kjo është një nga skenarët më të mundshme në fakt, Denisa, duke qenë se si presidenti Putin, ashtu edhe presidenti Zelenski kanë sinjalizuar se nuk janë të gatshëm të ulen në tryezën e bisedimeve për të negociuar një marrëveshje të paqes, dhe kanë sinjalizuar që lufta do të vazhdojë me presidenti Zelenski, që ka kërkuar rekrutimin e 500.000 ushtarëve të tjerë. Ndërsa Putin nga ana vet thotë që jam më mirë, jam më i fortë, por edhe ushtarakisht jam plotësuar. Po, ka thënë madje që nëse vjet fliste për mobilizim të rezervistëve këtë vit, thotë që nuk do të ketë nevojë për trupa shtesë, pasi kemi në radhën tona ka sinjalizuar që ka 500.000 trupa, edhe ai ndoshta edhe më shumë, kështu që nuk ka nevojë për më shumë trupa shtesë. Është më i fortë Putini, edhe duke konsideruar zbejen e mbështetjes dhe lëkundjes në perëndim lidhur me ndihmat të ofruara për Ukrainën. Lufta do të konsolidohet në të dy anët, është një tjetër skenar që me ndihmën e
e aleatëve. Analistët, ndërkohë që është shqetësuese edhe fakti që e kemi parë gjatë këtij viti Rusinë të hedhë syt nga aleatë jo tradicional, siç janë Korea e Veriut, për shembull shtet komunist, kemi parë vizita të ndryshme të këtyre liderëve në shtetet përkatëse në një përpjekje për të siguruar armatime, por edhe nga Irani, një tjetër aleat në të cilin Moska në të kaluarën ka hezituar që të mbështetet. Avionët luftarak amerikan sigurisht mendohet që do të jenë një pikë these nëse do të vinë F-16-at, po mendohet skenari i tretë pra që Ukraina do të shtyrë Rusinë në gadishullin e Krimes, do të përpiqet pra të sprapës, ndërkohë që deri më tani Krimea që prej 2014-s është në ka qenë në duart e rusëve dhe as që konsiderohej që mund të kishte një përpjekje të Ukrainës për ta rimarë gadishullin. Me sulmet e fundit ajrore që ka pasur gjatë këtyre muajve, por edhe më herë gjatë vitit kaluar, Ukraina ka sinjalizuar që qëllimi është të marrë kontrollin edhe në këtë gadishull, dhe ky mund të jetë një skenar i tretë që do të përshëndrohet lufta pikërisht aty, edhe me ndihmën e avionëve të luftës që pritet të mbërrin nga Shtetet e Bashkuara. Dakord, nëse për Rusi-Ukrainë kemi të pamundur të flasim për një bilanc me luftën që bën 2 vite të plota në 24 shkurt 2024, për luftën Izrael-Hamas nga tetori më tani i kemi disa të dhëna dhe bilance që vazhdojnë të raportohen dhe përditësohen. Dhe sipas të dhënave që kemi deri tani, Denisa, ky po rezulton një nga konfliktet më të përgjakura në histori, pasi në një kohë kaq të shkurtër flitet për ende nuk ka bërë 3 muaj konflikti, flitet për 22.000 palestinez dhe izraelit të vrarë, mbi 21.000 në fakt janë palestinez të vrarë, është një bilanc dramatik dhe tragjik i cili premton që do të rritet, duke qenë se pavarësisht presionit ndërkombëtar Netanyahu ka sinjalizuar që ta vazhdoi luftën edhe për disa muaj të tjerë, madje edhe ka zgjeruar operacionin ushtarak, kështu që bilanci pritet të përshkallëzojë dhe më tej, dhe është katastrofik kur mendojnë që shumica e viktimave janë gra dhe fëmijë, flitet për mijëra fëmijë të vrarë, Denisa, një bilanc ky kaq tragjik sa e ka bërë se sigurisht lufta nisi në si kundër përgjigje e sulmit terrorist të Hamasit në datën 7 tetor, që po i bën të duket edhe masakrat e zhvilluara ditë po i zbe pikërisht në sytë e këtij bilancit të përgjakur që po shohim tani. Megjithatë, thirrje për armpushim ka edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë kërkuar ushtrisë izraelite të jetë më e kujdesshme dhe në mbrojtje të viktimave civile. Por ka një parashikim nga thesari amerikan që po ashtu po e ndihmon Izraelin në luftë. Sigurisht, Amerika është mbështetësi dhe aleati më i zjarrt i Izraelit dhe nga andej pritet e ndihma më e madhe financiare ndaj shtetit aleat tradicional. Duhet të thënë që Shtetet e Bashkuara janë vënë në lupën e kritikave pikërisht për mbështetjen që po i ofrojnë Izraelit, më shumë që e kanë akuzuar që po ndihmon në zgjatjen e luftës. Dhe duhet të thënë, Denisa, që deri tani Shtetet e Bashkuara kishin bllokuar çdo lloj rezolutaje në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, edhe ajo që është miratuar pak ditë më herët pas shumë përpjekjesh është një rezolutë që nuk bën thirrje tekstualisht për armpushim, por për ndalje të luftimeve kur të plotësohen kushtat. Dakord, dhe së fundmi nuk kemi zgjedhur një ngjarje, por një personazh që prodhon ngjarje dhe i tillë ka qenë për 365 ditë të këtij viti, Donald Trump, me pikpyetje në madhe, do të jetë apo jo kandidat i republikanëve në 2024. Është e çuditshme në fakt, Denisa, se si Donald Trump, edhe duke mos qenë president, vazhdon të jetë kryefjale lajmeve jo vetëm në Shteteve të Bashkuara, apo edhe në të gjithë botën. Tani më vëmendja është përshëndruar tek faktja nëse do të lejohet, nëse do të kandidoj, pasi që do të jetë kandidat i republikan, thuajse nuk ka më dyshime, pasi mbizotëron dhe kryeson në gati të gjitha sondazhet që bëhen të partisë së tij, por ndoshta edhe me Joe Biden, nëse do të përballej, është kokë më kokë, kështu që po shihet si kandidati i mundshëm republikan, por tani më po përballet gjithmonë më shumë me vështirësi ligjore, të cilat nëse deri më tani kishte shpresuar që mund t'i bënte bishtë dhe nuk do ta pengonin, të garonte dhe të vijonte ëndrrën e tij për të rimarrë shtëpinë e bardhë, tani më po bëhet edhe më e vështirë, pikërisht për faktin sepse dy shtete e kanë hequr pra nga lista e kandidatëve, duke thënë që nuk është kandidat që kualifikohet pikërisht për faktin, duke cituar një nen të kushtetutës që pretendon që personat që kanë dhe marrin pjesë në kryengritje ndaj kushtetutës nuk janë të kualifikuar. Tani në dorë ka gjykata e lartë dhe Colorado, por nëse për momentin për Trumpin kjo nuk do të përkthehej, nëse do të votojë tani në problem, pasi janë dy shtete që kanë votuar për demokratët, nëse mund të krijohet një precedent, shtetet të tjera mund të ndërmarrin një hap të tillë dhe pastaj gjykata e lartë do të jetë nën presion ndoshta për ta mbështetur
mbetur këtë vendim. Trumpi gjithashtu përballet edhe me çështje penale, katër çështje të tilla për rolin që ka pasur në përmbysjen, në përpjekjen për të përmbysur rezultatin zgjedhor, në përpjekjen për të përmbysur rezultatin në Georgia, dhe gjithashtu për rolin për manipulim të dhënave financiare sa i përket pornostares të Stormy Daniels dhe për menaxhim dhe për vetësim të dokumentave të klasifikuara. Dakor, shumë çështje janë ato që rëndojnë mbi zotin Trump dhe padyshim që do të dominojë politikën amerikane dhe jo vetëm edhe gjatë vitit të ardhshëm. Rosalba, faleminderit. Jo vetëm për ato që na solle në pak minuta, por edhe për gjitha lajmet që ke sjell në 365 ditë në ekranin e A2 CNN dhe shpresoj me lajme sa më të mira për gjatë vitit të ardhshëm. Festa të gëzuara, faleminderit. Gjithashtu.